Në kuadër të projektit kombëtar art dhe seje nxënësit të shkollës Beslidhja në Lezhë, ngjitën në skenë përmes dramatizimit eposin e kreshnikëve. Për talentet e rinj të shkollës, ishte ndjesi e jashtëzakonshme shpirtëzimi me rolet. Ishte shumë bukur, kisha një ndjesi jashtëzakonisht personalizuese. Kjo punë jona ishte shumë e bukur në të vërtetë. Ishte një emocion në vete për të përcjellë dhe për çfarë që këto të njerëzit e tjerë. Kishim shumë emocione. Vepra e konceptuar në disa rrafshe artistike, ndërlidh aktrimin së bashku me elementët e artit shqiptar popullor që prej lashtësisë, ndërsa synimi kryesor sipas mësueses e drejtoreshës së shkollës është kthimi veprimtarive të tilla në traditë e ngjitja nxënësve në skena më të mëdha. Ishte një vepër vërtet e vështirë, ne ndërthurëm bashkë me aktrimin edhe muzikën popullore nëpërmjet dy veglave kryesore popullore siç janë Lahuta dhe Çiftelia, dhe njëkohësisht futëm edhe koreografinë popullore për ta përmbyllur. Në fakt ato janë synimet tona që këta nxënës të prekin skena dhe më të mëdha. Në përfundim të organizimit, nxënësit u përgëzuan nga të pranishmit për interpretimet. E ka kapë, e ka peshu, derin se të krahut e ka qu.